Shqipëria ka fituar gjyqin me kompaninë Kurum për prishjen e kontratës koncesionare të terminalit të kontenierëve në portin e Durrësit. Gjykata e arbitrazhit në Washington ka dhënë vendimin në datën 26 korrik në favor të qeverisë shqiptare, pas pretendimit të kompanisë turke për dëmin e shkaktuar nga mbyllja e parakoshme e koncesionit që duhet të zgjaste 30 vite, por që mbeti aktiv vetëm 9 vite. Kurum fitoi në 2011 në kontratën për menaxhimin e terminalit të kontenierëve në portin e Durrësit, por në 2017 Ministria e Infrastrukturës e anuloi atë, madje duke hapur çështje gjyqësore për shkak të mospërmbushjes së kushteve kontraktuale nga kompania. Si gjykata administrative, ashtu dhe ajo e apelit, konfirmuan të drejtën e ministrisë për zgjidhjen e kontratës dhe në 2020-ën. Përmbaruesit shkuan për të larguar kompaninë turke nga porti i Durrësit. Për këto veprime, kompania turke ka bërë padinë në arbitrazh më 23 shtator 2020-ës dhe për 4 vite gjykata e arbitrazhit shqyrtoi konfliktin, për të cilin kompania turke kërkonte 100 milion euro kompensim. Një faturë të përafërt Shqipëria po e paguan për investitorin Francesco Becchetti, i cili paditi vendin ton për mosmarrveshje në ndërtimin e një hidrocentrali në Kalivaç, ndërsa sot në terminalin e kontenierëve në Durrës operon Hilli Company Limited, një kompani e regjistruar në Maltë.